Krahasritje së çmimeve të inputeve bujqësore dhe rritje së çmimit për punimin e parcelave, një problematik për fermerët e zonës së Juglindjes, është mungesa e ujit për vaditje. Syri Televizion ka kryer një vëzhgim në fshatin Sovjan të bashkisë Maliq në Korç, ku fermerët vuajnë mungesën e ujit për vaditje. Shqetësimi i tyre është se po u thajnë prodhimet nga mungesa e ujit, ndërsa institucionet nuk kanë asnjë përgjigje lidhur me ankesat e tyre. Pika kryesore është vetëm uji. Si po spatë ujë, a nuk bën ato asgjë. Jo do lëshojm, do lëshojm me asgjë. Njëherë me 10 ditë na lëshoni ujë. S'ka ujë. Por ujë vetëm me puse. Hap pusë këtu, hap në një harë, hap në një harë, vjen në gushti ato shterojnë, edhe çdo gjë mbaron. Me ujë kemi patur probleme. Po janë sarë. Vjet mos janë mua. Kostot rriten më tepër për fermerët, të cilët kanë gjetur alternativa të tjera duke hapur puse për vaditje, çka u ka shtuar më tepër shpenzimet. Naftë ne blejmë, do pompat ne kemi blerë, ja si që kanë tubot, ja, të blerat të tëra, çdo gjë me lekë. Ka shumë shpenzime, me ditë me natë pas toka dhe rrimë, s'kemi qatë të bëjmë ne. E mbaruam, çdo gjë mbaruam. Shte apeli tonë me shpështetin të ndimojnë qik bujqësinë. Edhe puset për parcela u shtetuan shumë të si. Ka kosto. Mes vështirësish për të nxjerrë produktet cilësore, ky vit ka qenë më i vështiri për shkak të rritjes së çmimeve. Ndërkohë fermerët po i shesin prodhimet nën kosto, duke mos nxjerrë dot as parat e investuara. Jo barabar, po dalim shumë në humbje. I shkulim prodhimet e marrim i shpejmë vjen dhe prapë në kanal. Nuk shiten, hyn tërë nga jashtë, nga Maqedonia, hyn me të vjetur, me taksi. Hyn pa dogan. Nga çdo lloj hyn, malli ton nuk shitet kurrë në fshat. E di, populli e di të tërë këta, por nuk ngrihet ky popull, sa më fukara, ata e kanë më qef. Ta e gënjen me një thes mirë. Fermerët thonë se shteti si regulator kryesor duhet të kishte bërë më tepër për bujqësinë, por gjithçka kanë marrë janë vetëm premtimet në kohë zgjedhjesh për të marrë votat.